Unë besoj se kemi edhe një shans të fundit. Dhe shansi është ndërtojmë së bashku një konsensus të madh shoqëror që na lidh, jo vetëm djathën, jo vetëm qendrën dhe qendrën e djath, por të djath e të majtë. Sepse kjo që po ndodh nuk ka të bëjë as pak me të majtën. Oligarkia, inkriminimi, vjedhja e votës nuk janë domosdoshmërisht tipare të smajtës. Rritja taksave, por vjedhja tyre, shpërdorimi tyre, pra ulja e shpenzimeve sociale, ulja e ndihmës ekonomike, ngrirja pensioneve, ulja rrogave, nuk janë as pak tipar i smajtës. Dhe duhet i drejtohen përsëri sot socialistëve shqiptarë, si që janë drejtuar këto ditë publikisht, por dhe privatisht, biseda me disa për tyre. E t'ju them se unë i mirë kuptojnë frustrimin e tyre. Dhe se ndaj me ta, të njëtin frustrim, dhe se përbalin e nuk e kemi, me kreun e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Nuk e kemi me ideologjin e Partisë Socialiste të Shqipërisë. Po e kemi me mentalitetin e një bande, e cila vjedh, shpërdoron, godet, harbutron, dhe batërdin një vend të tërë. Pra, kjo nuk është një përplasje ideologjike. Me këtë duhet të them, se ajo që ne bashkone duhet në bashkoj, nuk ka të bëj me ideologjin. Pa tjetër që ne duhet rakordohemi që vota e lirë është themeli një shoqërie drejtë. Kush nuk rakordohet për këtë, nuk ka vend të konsensus shoqëror, po unë besoj që rreth kësaj vlere duhet dhe do të bashkojmë i gjithë, të djathët majtë,